Ndjesia të qenit gjysh një mrekulli, Stefi Prifti bëhet me një për herë të parë. Stefi Prifti është bërë gjysh për herë të parë. Lajmin e bukur e ka ndarë vetë ai në rrjetet sociale duke treguar momentin kur u takua për herë të parë me të porsa lindurin. Këngëtari tregon se statusi gjyshit është ndjesia më e mirë që ka provuar në jetë. Ja dhe reagimi. Njeriu në jetë provon ndjesi dhe emocione nga më të ndryshmet dhe të shumëllojshmet, ndër gëzimet më të rëndësishme të jetës time kanë qenë disa. Fitorja e konkursit për në Institutin e Lartë të Arteve, dashuria, martesa, muzika dhe sukseset artistike, ardhja në jetë e dy vajzave të mia e të tjerë. Por çnaqen ka kjo ndjesi e të bërit gjysh? Më kishin treguar, por kjo është e para herë që e provoj. Një mrekulli, dikush më thot, nono, një status i bukur për mua. Welcome, bukuroshi gjyshit, Zajan, mirë se erdhe dhe i bekuar të jesh. Shëndet dhe mbarsi edhe për mamin dhe babin që të solën jetë.